Çdo ditë ne furnizohemi nga i madhi Zot me mirësitë e tij të pakufishme. Çdo gjë Zoti e ka bërë me merak për ne, ne ja hedhim njëri tjetrit. Çdo sekond dielli çliron miliona ton energji nga vetja e tij. Në këto miliona ton energji nuk vjen gjithan tokë, shpërndahen në hapësirë. Një pjesë e domosdoshme që të ketë jetë në tokë, drejtohet drejt tokës të begat që jetojmë ne, që vjen dhe drita dhe energjia e djelit. Në tokë nuk do të kishte jetë në qovë se i madhi Zot do kishte kriju djelin, që është jetësor, esencial për jetën në tokë. Piles nga kjo energji dhe dritë e djelit, gjethet kryojnë procesin e fotosintezës, shlirojnë oksigen që ta thithim ne të jetojmë kaq mirë sa jetojmë. Dhe këtu jemi mrekullues, mjafton kjo, sepse i madhi Zot ka kriju rrethet dhe nga rrethet zbret shiu, e cila harmonizohet me tokën dhe mbimet. I ka dhënë urdhrin tokës që të bëhet fjellore, dhe dielli, shiu, rrethet, çdo gjë, toka harmonizohen, sinkronizohen, perfeksionohen, për çfarë? Për njeriun. Del dhe sot në 2023-shin. Dhe e prish fshatari këtë duke i hudh ushqimit më shumë pesticid që të fitoj 2 lekë pa vlera dhe t'i japi kancer dhe smundin njeriu.